përgjithshme. Që bo u fole se janë 100.000 veta, ku më shau nga nëna, më shau nga familja s'killa, e humba durimin, vlla. Po bro, dhe ti kishohet, o bro, man, jo vetëm aje, man, ti përmene dhe gjana se s'du të më përmenesh, o. I don't know, man, you never mentioned that when I was on road and then when you come, I'm in jail for M, you started talking like that, I mentioned man, girl, and that. Dije këtë gjë s'killa, këto muhabete dolën mbas kur filloi ti jipte sharjeve. Këto muhabete fillova mbas kur i va sharjeve, vlla, që s'durova dot më. Nuk tolerova dot të qi. Po ti mos e mba mendin aty të mërzitesh e të mendosh fund ditës ti e like është Bro, kadal, kadal, it's nothing, man. Nga ana ime just see it like është e mbyllur, bro. Mos e mba mendjen te qa po ndodh te Yeah, man, soon man will be free, man. People be Amin. surprised, but I just will keep low. Edhe mbaj qet veten e just shikoj sikur s'ka ndodhur asgjë. Qysh, bro, bro, që të thonë, G, man. I listening, what's Fire saying? He said that he smacked man up. Yeah. Is that what he said? Ai bro, man, mos u mirë me këto muhabete, vlla. Leri fare këto muhabetet, harroj. Sikur jam për Zotin, sikur jam mbyll komplet.